Leda në fakt ka zhvillime të rëndësishme për sa i përket administratës kryesore në Ministrinë e Brendshme, teksa vetë ministri i Brendshëm ndodhet në një tur takimesh duke prezantuar strukturën e re të policisë dhe patrullat shqiptare në të gjithë vendin. Sot ajo është në Gjirokastër ku pritet ndoshta të jetë flasë edhe për kolegët të cilët do të mund ta pyesin apo do të kenë një përgjigje, por nga ana tjetër në zyrën që ai ka lënë mëngjesin e sotëm për të shkuar drejt Gjirokastrës, mbrëmjen e djeshme është depozituar një kërkesë për dorëheqje të parevokueshme nga vartësi kryesor i tij, sekretari i përgjithshëm i Ministrisë së Brendshme zoti Plaren Dreca, jurist avokat i cili po ashtu ka qenë edhe në Ministrinë e Arsimit si sekretari i përgjithshëm për disa vite, kaloi në Ministrinë e Brendshme me ardhmën e zotit Leshaj. Ai ka dhënë dorëheqjen për arsye familjare dhe me motivacionin e parë revokueshme, dorëheqja tashmë e bërë zyrtare, ndërsa dhe pranuar nga një ran, ndërsa në vend të tij vjen Elena Pici, e cila është një zyrtare e Këshillit të Ministrave deri ditën e sotme që ajo ka marrë postin e sekretares së përgjithshme të Ministrisë së Brendshme, një post mjaft i rëndësishëm, fakt edhe për sa i përket koordinimit të një ministrie që ka struktura të shtrira në terren, përfshi policinë, përfshi administratën, përfshi gjithashtu edhe drejtorinë e tenderimeve publike, pasi prej disa kohësh tenderat ndiqen nga zyra e Ministrisë së Brendshme, ato që masivisht lidhen me kërkesa për blerje mallrash apo për shpenzime parave publike, kalojnë nëpërmjet Ministrisë së Brendshme, shumica e tyre dhe vetë sekretari i përgjithshëm ka një rol aktiv në administrimin apo koordinimin e gjithë këtyre proceseve pune. Në fakt Elena Pici nuk është një emër i njohur politikisht, është më tepër një zyrtare, ardhja e saj nga Këshilli i Ministrave ndoshta është një dorë e besuar e qeverisë apo kryeministit Rama, e cila tashmë do të koordinoj punët në Ministrinë e Brendshme. Nuk dihet se ku do të përfundoj Plaren Dreca pas kësaj dorëheqje, ndërsa profili i tij është një jurist, është avokat, është prej disa kohësh, për shembull vite më parë ka qenë edhe avokati i familjes Tahiri, ndërsa prej disa kohësh ishte në poste zyrtare, siç ishte fillimisht ministri i Arsimit dhe më pas ministri i Brendshme. Po ajda. E lëm pas, ndërkohë, për që në fokusuar pak edhe tek vettingu, sepse jemi pra me çështje delikate të paktën deri më tani, flasë se gjithmonë jo vetëm nga emrat e gjyqtarëve, por edhe dohësit apo materialet që ata kanë pat në dorë. Çfarë po ndodhi në dy momente, në mos gaboj? Bëhet fjalë për një përfundim të hetimit gjyqësor, por edhe mbrojtjes për Donika Prelën, ish drejtuesen e Prokurorisë Krye të Rënda dhe prokurorën e Tiranës aktualisht, e cila një ditë më parë nga Këshilli i Lartë i Prokurorisë ka marrë edhe një mandat 3 mujor, pasi për shkak të legjislacionit dhe ndryshimeve kushtetuese KLP nuk mund bëjë emërime, por bën vetëm komandime të përkohshme, çdo 3 muaj shtyn në fatin. Dhe një situatë të tillë ndodhet e zonja Prela, e cila më 25 shtator do të njohë vendimin final të kolegjit posaçëm apelimit, më herët ajo është konfirmuar në detyrë nga shkalla e parë e vettingut, por komisioneri publik ka kërkuar shkarkimin e saj me argumentin e mos justifikimit publik, të besimit të publikut dhe mos deklarimet e pasurive probleme pasurin, por zonja Prela shprehet gjithmonë se ajo është korrekte me ligjin dhe ka kërkuar edhe sot konfirmimin në detyrë, por më 25 shtator do të vendoset fati i saj një përplasje që ja ka patur me dy antarë të kolegjit posaçëm apelimit, ish prokurore Nina Rama, e cila është antare e kolegjit, por gjithashtu dhe ish kryetaren e kolegjit posaçëm apelimit, zonja Natasha Mula, për cilën zonja Prela ka kërkuar më herët largimin nga trupa gjykuese pesë antarëve që gjykojnë dosjen e zonjës Prela, por kërkesa për largim nuk është pranuar dhe ato do të jenë edhe gjyqtarët të cilët do të vendosin fatin e zonjës Prela me një votim me pesë antarë. Nga ana tjetër kemi vettingun në shkallën e parë për gjyqtarin Bip Dreca, një gjyqtar karriere dhe i gjykatës, ish gjykatës Krimeve të Rënda, aktualisht gjykatës së posaçme. Ai ka në dorë dosjen 339, ka dhënë disa vendime, po ashtu ka qenë edhe në vendimet për ish ministrin Tahiri, por e në dosje të rëndësishme në fakt, por edhe në ato dosje ku ka firmosur burgimet përjetshme, por nga ana tjetër në për komisionin e pavarur të kualifikimit në shkallën e parë ti sot do të shprehem me një vendim për fatin e gjyqtarit Bip Dreca, ka ndodhur e kundërta, ka ricelur hetimin gjyqësor nëse mund të them, apo hetimin administrativ, pasi nga njëra anë komisioni i pavarur të kualifikimit bën hetim administrativ, por merr vendimarrjen në një trupi gjykuese për sa i përket elementit të pasurisë për gjyqtarin Bip Dreca, ku ka rezultuar disa momente që do duhet të rihetohen sipas vendimit të Komisionit Pavarur të Kualifikimit, duke lënë një seancë të radhës, por pa shpallur një datë se kur do të vendoset fati i Bip Dreca. Çfarë po ndodh në përgjithësi me vettingun?
Arsen, për ta shfrytzuar ndoshta një hapësirë rreth 2 minuta, çfarë ka ndodhur përsa i përket emrave dhe ku kemi ngjecur apo ritmi me cilin po punohet, duke qenë se kemi ndjekur së bashku që në fillimet e tij. Me muajin shtator nisi vettingu, pritet të ketë emra të rëndësishëm, fakt po ashtu prej tyre janë dy prokurorët që presin vendimin e Komisioni Pavarë Kualifikimit dhe Kolegji i Posaçëm Apelimit për të përzgjedhur më pas në SPAK, ndërsa nga ana tjetër vettingu ka një ritëm ende të ngadalt për hir të vërtetës, janë mbi 810 subjekte të cilat do duhet i nënshtrohen vettingu, aktualisht jo më shumë se sa 300 prej tyre kanë kaluar në filtrin e shkallës së parë, por me vendime finale nuk bëhen as 50, shka do thotë që jemi ende në pritje të vendime finale, por ka dhe prej tyre gjyqtarë prokurorë të cilët kanë ankimuar në gjykatën e Strasburgut vendime dhe komisionit të kolegjit posaçëm të apelimit që i ka shkarkuar ata me njëra nga detyrat. Dhe këtu ka dhe një detaj interesant për cilën Report Televizion ka mësuar se në prokurinë e përgjithshme janë depozituar kërkesa ku të shkarkuar prej vettingut me vendim final kanë kërkuar pagesat kalimtare 1 deri në 2 rroga, por gjithashtu edhe vjetërsim për pensionin suplementar, pasi të gjithë gjyqtarët apo prokurorët të cilët në përfundim të një karriere, për shembull në rast të mbushjes së moshës së pensionit, përfitojnë një pension shtes, një pension suplementar dhe pensioni i tyre arrin në vlerat nga 40.000 lekë deri në 60.000 lekë të reja, deri diku më shumë se sa 2 apo 2 rroga gjysëm rroga mesatare apo të nivelit të shqiptarve, por gjithsesi kjo është drejt pasi edhe ata kanë shpenzuar vite të jetës, po ashtu studime dhe punë, pa çka se sot ndodhen në situatë të tillë. Por ata të shkarkuar nga vettingu, të cilët sipas prokurisë së përgjithshme do të kenë apo jo një pension suplementar dhe ka pagesat kalimtare për një vit apo dy rroga apo deri edhe në katër rroga, janë në një situatë ku do duhet shprehet Këshilli i Lartë i Prokurisë, pasi vetë prokuria e përgjithshme nuk mund të marrë një vendim për këtë rast dhe ka kërkuar KLP-s një vendimmarrje. Dinë e dieshme KLP e ka kaluar këtë kërkesë në shqyrtim, por pa dalë në një vendim për shkak se do duhet ende kohë që 11 antarët, 8, më falni, 9 antarët e KLP-s të kenë kohë për të shqyrtuar dhe legjislacionin e sigurimeve shoqërore, kontributeve shoqërore për efekt pensioni dhe pritet që KLP të vendos nëse i takon atyre që shkarkohen nga vettingu dhe humbin statusin e magistratit apo nuk i takon. Sipas legjislacionit, termi shkarkim nuk është i përfshirë dhe kjo ka bërë që të ketë një debat për shkak se ka vetëm përfshirjen e humbjes së statusit të magistratit, por kjo për efekt kur mbush moshën e pensionit. Por me termin shkarkim nuk ekziston dhe kjo ka qenë handikapi ligjor që kanë shfrytzuar disa prej shkarkuarve edhe me vendim të kolegjit posaçëm apelimit duke kërkuar përfitimin e pagesës kalimtare, gjithashtu edhe vjetërsisë për pensionin suplementar.